pour tous les ennemis de l'islam, et en particulier la France. Ky është një mesazh për të gjithë armiqtë e Islamit, veçanërisht Francës. Mujahedinët në të gjithë botën nuk do të hezitojnë t'ju presin kokat. Për sa kohë ju do të vazhdoni bombardimet, ne nuk do të gjejmë paqe. Ju do të keni frikë dhe të shkoni në dyqan. Shteti Islamik ka marrë përsipër sulme terroriste në Francë. Përmes një deklarate të publikuar në internet, grupi xhihadist sqaroi se sulmet ishin një mënyrë për t'i treguar Francës se ajo mbetet shënjestra kryesore. Vendet që do të goditeshin janë studiuar më parë dhe për to u përdorën 8 kamikazë me eksploziv dhe armë. Ndërsa televizioni Al Arabia raportoi se përmes një videoje, militantët kërcënojnë se Franca nuk do të gjejë paqe, përsa kohë që bombardimet në Siri vazhdojnë. Franca ka dërguar avionët në Siri, ka bombarduar e vrarë fëmijët, sot paguan fajin e saj, thuhet në revistën franceze të Shtetit Islamik. Ndërsa mbështetësit e ISIS shkruajnë në Twitter, Parisi në flak, pas Parisit është rradha e Romës, Londrës dhe Washingtonit. Kërcënime janë bërë edhe ndaj Spanjës dhe Portugalisë, ndërsa theksohet se parizienët nuk do ta harrojnë kurrë këtë ditë, si amerikanët 11 shtatorin. Shteti Islamik po përballet në Siri dhe Irak me sulmet e koalicionit ndërkombëtar të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara. Franca është pjesë e sulmeve ajrore që kanë goditur disa nga zonat që mbaheshin nën kontroll nga militantët e ISIS.